Leximi nga libri i profetit Isaia, kapitulli 1, vargjet 19 deri në kapitullin 2, vargu 3. Në rast se jeni të gatshëm të bindeni, do të hani gjërat më të mira të vendit, por në rast se refuzoni dhe rebeloheni, do t'ju përpijë shpata, sepse goja e Zotit ka folur. Si vallë qyteti besnik është ndëruar në një prostitut, ishte plot ndershmëri, drejtësia qëndronte në të, por tani aty banojnë vrasësit. Argjendi yt është bërë zgjyrë, vera jote është holluar me ujë. Princat e tu janë rebel dhe shok me hajdutët. Të gjithëve u pëlqejnë dhuratat dhe turren pas shpërblimeve. Nuk i sigurojnë drejtësi jetimit dhe çështja e gruasëve nuk arrin para tyre. Prandaj Perëndia, Zoti i ushtrive, i fuqishëm i Izraelit thotë: Po, do të hakmere me kundërshtarët e mi, do të marr hak me armiqtë e mi, do ta vë përsëri dorën time mbi ty, do të pastroj nga zgjurat e tua si me sod, dhe do të heq tër plumbin tënd. Do të rivendos gjyqtarët e tu siç ishin në krye dhe këshilltarët e tu siç ishin në fillim. Mbas kësaj do të quhesh qytet i drejtësisë, qytet besnik. Sioni do të shpengohet me anë të së drejtës dhe ata që do të pendohen me anë të drejtësisë. Por rebelët dhe mëkatarët do të shkatërohen së bashku dhe ata që braktisin Zotin do të shfarosen. Atëherë do t'ju vi turp për lisat që keni dashur e do të skuqeni për kopshtet që keni zgjedhur, sepse do të jeni si një lis me gjethe të fishkura dhe si një kopësht pa ujë. Njeriu i fort do të jetë si kallamishte dhe vepra e tij si një shkëndi. Do të digjen të dy bashk dhe askush nuk do t'i shuaj. Fjala që Isaia biri i Amotsit pati si vegim lidhur me Judën dhe Jeruzalemin. Në ditët e fundit do të ndodhë që mali ku ndodhet shtëpia e Zotit do të vendoset në majën e maleve e do të ngrihet mbi disa kodra, e këtu do të vërshojnë tër kombet. Shumë popull do të vinë duke thënë: Ejani të ngjitemi në malin e Zotit, në shtëpinë e Perëndisë e Jakobit. Ai do të na mësojë rrugët e tij dhe ne do të ecim në shtigjet e tij, sepse nga Sioni do të dalë ligji dhe nga Jeruzalemi fjala e Zotit. Leximi nga Gjeneza, kapitulli 1, vargjet 14-23. Pastaj Perëndia tha: Të ketë ndriçues në kupën qiellore të qiellit për të ndarë ditën nga nata, dhe të jenë si shenja dhe për të dalluar stinët, ditët dhe vitet, dhe të jenë si ndriçues në kupën qiellore për të ndriçuar tokën, dhe kështu u bë. Dhe Perëndia bëri dy ndriçues të mëdhenj, ndriçuesin e madh për qeverisjen e ditës dhe ndriçuesin e vogël për qeverisjen e natës. Ai bëri gjithashtu yjet. Dhe Perëndia i vendosi në kupën qiellore të qiellit për të ndriçuar tokën, për të qeverisur ditën e natën e për të ndarë dritën nga errësira. Dhe Perëndia pa që kjo ishte e mirë, dhe u bë mbrëmje e u bë mëngjes, dita e katërt. Dhe Perëndia tha: Të gjallërohen ujërat nga një numër i madh gjallësash dhe të fluturojnë zogjt përmbi tokë në përhapësirën e kupës qiellore të qiellit. Kështu Perëndia krijoi kafshët e mëdha ujore dhe çdo qenie të gjallë që lëviz dhe që gjallëron ujërat, secili sipas llojit të vet, e çdo shpend fluturues sipas llojit të vet. Dhe Perëndia pa që kjo ishte e mirë, dhe Perëndia i bekoi duke thënë: Jini të frytshëm, shumëzohuni dhe mbushni ujërat e deteve, e zogjt të shumëzohen mbi tokë. Dhe u bë mbrëmje e u bë mëngjes, dita e pestë. Leximi nga libri Fjalëve të Urta, kapitulli 1, vargjet 20-33. Urtia thërret në rrugë, zëri i saj dëgjohet në përsheshe. Ajo thërret në sheshe të zhurmshme dhe ligjëron në hyrje të portave të qytetit. Deri kur thjeshtaman do t'ju pëlqejë thjeshtllëku dhe tallësi do të kënaqen duke u tallur dhe budallën do të urrejnë dijen? E janë në vete nga qortimi im. Ja, unë do të derdh mbi ju frymën time e do t'ju bëj të njohura fjalët e mia. Sepse unë thira dhe ju nuk deshët, shtriva dorën edhe askush nuk i kushtoi vëmendje. Përkundrazi,
hodhët poshtë të gjitha këshillat e mia dhe nuk pranuat ndreqjen time. Edhe unë do të qesh me fatkeqësinë tuaj, do të tallem kur të vi ajo që druani. Kur ajo që druani të vi si një furtunë dhe fatkeqësia juaj të vi si një stuhi, kur t'ju mbulojnë fatkeqësia e ankthi, atëherë ata do të më therasin, por nuk do të përgjigjem, do të më kërkojnë me kujdes, por nuk do të më gjejnë, sepse kanë urryer njohurinë dhe nuk kanë zgjedhur frikën e Zotit, nuk kanë dashur ta pranojnë këshillën time dhe kanë përbuzur të gjitha qortimet e mia. Prandaj do të hanë frytin e sjelljes së tyre e do të ngopen me këshillat e veta. Sepse prapakthimi i thjeshtamanëve i vret dhe rehatia e budallënjve i zhduk. Por ai që më dëgjon do të banojë në një vend të sigurt, do të jetë me të vërtetë i qetë, pa frikë nga çfarë do e keqe. Leximi nga Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 6, vargjet 1-13. Shikoni mos bëni lëmoshën tuaj përpara njerëzve, që të shiheni nga ata. Në mos nuk keni pag pranë atit tuaj që është në qiej. Kur të bësh pra lëmoshën, mos fishkëllej përpara teje siç bëjnë hipokritët nëpër sinagoga e nëpër udhë, që të lavdërohen nga njerëzit. Me të vërtetë po ju them juve, se ata e kanë marrë pagën e tyre. Por ti, kur të bësh lëmoshën, le të mos e marrë vesh e majta jote se ç'bën e djathta jote, që të jetë lëmosha jote fshehurazi, dhe aty që është e fshehurazi, ai do të ta shpërblej ty haptas. Edhe kur të falesh, mos i si hipokritët, sepse ata duan të falen duke ndenjur nëpër sinagogat e nëpër cepat e rrugëve, që të duken njerëzve. Me të vërtetë po ju them, se ata e kanë marrë pagën e tyre. Po ti kur të falesh, hyr në dhomën tënde dhe mbyll derën tënde, e fal ju atit tënd që është në të fshetë, dhe aty që është e fshehurazi, do të ta paguaj ty haptas. Edhe kur të faleni, mos thoni fjalë të tepërta si kombet, sepse pandejnë se me fjalët e shumta të tyre do të dëgjohen. Mos u ngjani pra atyre, sepse ati juaj e ditë ç'gjë keni nevojë para se të lypni ju prej tij. Po ju faloni kështu: Aty ynë që je në qiej, u shenjtëroft emri yt, ardh mbretëria jote, u bëv dëshira jote, si në qiell ashtu edhe mbi dhe. Bukën tonë të përditshme jep na neve sot, dhe fal na fajet tona, sikurse edhe ne u falni fajtorëve tan, dhe mos na shtjer në ngasje, po shpëtona nga i ligu, se jotja është mbretëria dhe fuqia e lavdia në jetë jetëve. Amin.